muzikantë të ndryshëm, por edhe njerëzit të veçantë. Do të jenë në Prishtinë nga data 2 deri më 6 mars për të qenë edhe pjesëmarrës, por edhe në cilësinë e dëgjuesve të muzikës jazz që do të luhet përgjatë këtyre ditëve në Prishtinë Jazz Week 2020, që është edicioni i tretë i kësaj ngjarje që zëvend në kryeqytetin e Kosovës. Ngjarja do të jetë e suksesshme, për këtë unë jam shumë i sigurt, prandaj nuk do të flasim se si do të rrjedhë, por do të flasim për detajet dhe veçantitë e këtij edicioni me Nesim Agjunin që e bën të mundur këtë ngjarje. Nesim, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit. Si do të jetë edicioni i tretë, cila do të jenë veçantitë kryesore, se në fund fundit jazz muzika fatmirësisht në Prishtinë ka gjetë një vend edhe ka kriju një audiencë konsiderueshme të vetën. Çfarë më tepër njerëzit po e pëlqejnë edhe po e preferojnë? E veçanta e këtij edicioni është se festivali po shkon të urrit. Fillimisht kemi filluar me 3 koncerte në edicionin e parë, edicionin e dytë me 4 koncerte, 4 net. Tash kemi më rinë në 5 net, që është kogja e vështirë. Kur e përmende, e mundëson Nesim Agjunin, nuk e mundëson vesh Nesim Agjunin, se është një ekip shumë e madhe. Nesim është një drejtor artistik, edhe një udhëheq, që së është hiq e letë. Por e mundëson bashkëpuntori kryesor Komuna Prishtinës, e mundëson një ekip fantastike, që është Adrian Berisha, Shpat Deda, Treku Artista, e plot njerëz për rreth neve. Po që është më rëndësi, së është më rëndësi kush e mundëson, më rëndësi është që e kena pru në nivel ndërkomtar edhe kena artist nivelit matë nalë botënor si vjetë me i pa. I kemi 5 koncerte, do t'i përmeni të gjithë artistat. Natën e parë me 2 mars do t'jetë Kristof Basko nga Hungaria. Natën e dytë do t'jetë Elif Qalar nga Istanbuli. Një këngëtare e cila ka studiu në Berkeley, ka bu kolaboracione me kretë artistën tërkomtarë. Nata e tre do tjetë Marcos Varela nga New Yorku. Nata e katër do tjetë Joel Ross. Joel Ross për mu është një prej instrumentizmëve matë mirë në botë që eksistën saj për këtë vibrafonit. Kështu që jëmë shumë i lumë tërë që këna mëri me menazmentin tonë me bindë me ardhë, se ka qenë shumë shtirë, rrugëtemi gjatë, kosto e naltë, e pa mundun me mbullu për neve, po falë ndimës të ambasadave dhe disa njerëzve për rrethë, kemi mëri me pru. Edhe nata e 5 vjen Big Bandi i Prishtinës, i cili sa po u formu edhe performancën e parë debutu se e patë në 17 shkurt për pavarësi. Unë pata dëshirë që të kemi dhe disa jazz artista lokal, edhe ajo është dëshirë e jamja e vazhdushme, në mënyrë që me i nëzitë dhe me i stimulu të njerëz tjerë, tri, me bo, me kriju. A do të ketë? Do të ketë, do të Big Bandi i Kosovës, Prishtina Big Band do të jetë me 6 mars. Natën për mbyllësit festivalit. Tani, për artistët dhe vetëm detaje për këta performusit që na vinë nga jashtë, e që janë prej artistëve më të njohur, me gjitha të, kur flitet për një zhanër caktuar që nuk është më i popularizuar në Kosovë, edhe përmenten që do të jenë prej artistëve më të mirë të këti zhanëri prezent në Kosovë, ndo njëherë është si kur them marketing negativ për faktin se masa gjërë qytetarët mund edhe mendojnë se është për një profil caktuar të njerëzve. Qëfar do të luhët? A do tjetë për një profil caktuar të njerëzve? Oshtë të vërtet që si se cila art form, se cili art form ka një target të vetin? Ka target vetin. Nuk mund është ti me bo ekspozit për një piktur caktume edhe me prit që ka me tarë 5 milion vetë, po e kini targetin ta. Si jazz sken, është jazz sken ajon që e kemi e Prishtinës, është jazz sken e mirë, është jazz sken e shnosh, është, po mendoj, edhe publika, është jazz publika është super, vim vazhdimisht, interesohen, edhe e din qka, prafërsisht, qëfar stile jena të pru, se informojmë me kohë të në kohën, edhe para ajtë jazz festivali që ka egzistu para 10 viteve, që ka bojë Lirë Bajri, e ka pasë njëjtin format paka shumë, 5-6 net me muzikë, prafërsisht që si lojt bende, që si lojt muzikës. Problemi është të përzgjedhja e bendeve, du të me qenë te për i kujdeshëm në mënyrë që të targeti po bjëm fjallë. Apizojmë qëtë jazz publik që kemi, me mëri me e knaqë se cilin njeri që ka ardhë në salë edhe se cilin njeri që e ka për cilë festivalin, do më thonë, du të me gjithë një natë me pas vokal, një natë me pas jazz, pak ma klasik,
mas drejt e edhe. Një natë me pas pak ma avantgard, një natë me pas pak ma completely free. Edhe këtu është që to është ajo dilema ma e madhe, pse është vështirësi me targetirat një paket për Jazz Festival, në mënyrë që në fund kritikat, të egzistojnë kritikat, por të egzistojnë qasë si kritikat që me ungrit nivelli, jo me u përqesh programi. Apo këpëton që apë du me thonë. Dhe me thonë, natyresht jazz muzika ka gjithmonë botë, është për momentin, është ndrami e sipër, se është të zhvillu një komplet tjetër sken e muzikës edhe e industrisë, për këtë sen jënë falë mediat digitale, që i kanë ndihmu me më zhvillu, edhe jazz i kanë ngecma. Edhe është fakt se shumica e jazz klubeve kanë probleme serioze për eksistencë, për të flasë për New York, që mbjen shumë shpesh me shkuve mi po, edhe ka gjdo vit në byllet ka një jazz venue legendare. I bjen që është pak një farë krize, por nanën tjetër, që është me rëndësi për krejt jazz dashësit, është të ndodhë të shpërthy një stili jazzit i jashtë zakon shumë, sa që besoj që në vitet e arshme ka më këthy dominansa e jazzit prapë në shoqënjën italiansë. Pse e thukë kështu? E thëmë se, kur e thash ka shpërthy, është sikur në se cilën stilë të muzikës. Ka periuda kur zhvillot, ka periuda stagnon, bjen poshtë, kur hypë ups and downs. Që tash e ka një up, super up jazzi, stili jazzit për flasë, zhvillimi jazzit, është u bo një neo soul jazz, një free jazz i jashtë zakonshëm. Që si hovi ka marrë, mëj me thonë, veç 60-tave, vitet e 60-ta, kur Miles Davis me kvintetin e vetë, ka shpërthy. Tash New York ka ndalë generata trejat jashtë zakonshme, të cilët nërë pakur në mënyrë që me depërtu deri të publika pak ma e gjanë. Po. Po shumë e sigur që kena me një muzikë të jashtë zakonshme në dekadën e arshme. Përgjithsi është një loj mendimi i përgjithshëm se audiencë jazz muzikës mund t'jen personat, audienca që është pak më edukuar, më shumë edukuar në raport me muzikën. A është kështu t'ju performoni në njërë të vazhdueshme në Prishtinë, në Tiranë, gjithandej vendit? Prapë, po këthejmë të njëta... Si eshe... Të njëta pytje. Nuk... Së kësha mëjtë me diskutu për kësi para gjykime, se... Jëmë vazhdimisht para gjykime. Jazzy është një art form moderne e cila e ka targetin e vetë dhe qëllimin e vetë. Qëllimi i jazzy është freedom, liria e të shprehurit. Edhe besoj që me këto e kësha përmbyllë krejt këtë muhabet, që është muhabet, kemë shumë e gjonë. Pa tjetër që po, jo, nuk do të doja që të him detajeve, se pasaj nga shkojnë minuta shumë. Ma mirë flasin për detajt festivalit se për gjezë. Qënë shumë të rëndësishme. Një pjesë tjetër e mirë e Prishtina Jazz Week është fakti që për këtyre muzikantëve të mëdhenjë, do të mund të dëgjojnë edhe leksione të gjitha ata që besoj kanë dëshiren, apo jo? Po, kjo është me rëndësime u cek. Edhe vitin e kalium kemi pas workshope ose puntori me muzicien në ndërkomtarë. Edhe si vjetë do të kemi, po kur e thash edhe më herë që pse është i veçant kjo edicion, përveç programit që ka kualitetin jashtë zakonisht më të naltë se vitit e kaliume, rezja e puntoris është, dhe me thonë, ma e gjonë, i kemi zgjanu workshopet, i kemi dy workshope me instrumentist ndërkomtarë, i kemi dy workshope me instrumentist lokal, vendorë, e ka një workshop Armen Gjaferi, edhe një workshop e ka Ilir Bajri, në të cilin workshop do t'i bashkangjitem edhe unë, në mënyrë që të mundohemi të epi një informacion sa matë bazë, sa matë sinqertë të publika dhe të studentat, cilë të studentat që vinë në workshopet. Dhe më thonë, përveç kësaj, do t'i kemi edhe jam sessions. Prej këtën e të huajve, kush do të jetë pjesëmarrës në... Të gjithë do të jenë. Të gjithë do të ligjerojnë. Dhe do të japë në mundësin që si se cilën edicion të vinë studentat, muzicien të ri, njerës që dojnë këtë punë, edhe të performojnë live me ta jam sessions do të bëhë në gjithë natë në Zanzi Jazz Bar, ku do të kenë mundësi, dhe më thonë, të gjithë të hypin stage, të njëftojnë, të marrin informacione, të shkëmbejnë ide, e-maila, Instagrama, Facebooka, në njërë që të kanë qasje direkte me skenën botnore. Pra po flasë, e kemi Joel Ross. Joel Ross, para 2 vjetëve, unë e kumë qitë një pepërmeni vazhdimisht një fotografi me tonë New York, ku thonë që Joel Ross është një prej muzicianëve matë të mirë, matë preferum të gjallë që janë ditëve të sotit. Kështu që sot e kemi Prishtinë, duhet njështë i ftoj që ta shfrytëzojnë rastin,
në mënyrë që të përfitojnë ata për veten e tyne sa i përket artit edhe kësaj muzike. Po do të dëshmojnë se patjetër kemi artist mirë, edhe Zanzi është një lloj qerdhe artistëve. Targeti jam i Zanzi Jazz Bar ka qenë që ta forcoj vazhdimisht skenën e live-it, edhe jemi faktikisht po thujse vetëm që e majmë mas orës 12 që ka live Prishtinë është i vetmi edhe që ka gati çdo natë. Nuk është se ani lehtë me menaxhuaj, po falë Zanzi publikës, edhe njerëzve të Zanzit që e mbështesin, edhe vinë, edhe vazhdimisht suportojnë, ka dhasi që të kritikojnë, po mund vjen mirë edhe kur më kritikojnë se nuk është mirë veçmë të lonën me ta burra. Jo, kuptohet, ajo qënë për të mirë. Qëfar është tjetër e rëndësishme të përmendët, apo më duket që se kemi përmendë ku do të mbanë koncertet? S'kemi përmendë plot detaje, po besoj që kemi edhe 5 minuta kohë. Po, po i kemi. Në Kino Armat, të gjitha koncertet do të mbanë në Kino Armat. Kino Armata është për të gjitha ta që nuk e din, është afër Grandit, shumë afër si lokacion. Qendër Prishtinës. Qendër Prishtinës. Se cili koncert fillon në orën 8 mramje. Ju kisha rekomandu mos me u vënu për arsye se nuk po ka feedback të mirë prej artistëve të huaj. Kisha ftu që të vi njerëz me kohë. Biletat ti sigurojnë me kohë, me gjithë se për dynet e para biletat veç kanë shku, thuj, 99%. Edhe biletat mund t'i gjejnë online në Rave Travel. Edhe mund t'i gjejnë bileta fizike me ble ditenat në Soma Book Station edhe në Zanzi Jazz Bar. Biletat e dera? Biletat e dera nuk besoj që ka me pas shumë. Ndoshta për 2-3 net s'ka me pas heqse veç sot veç shiten krejt. Po, kështu që ju kësha rekomandu njerëzme me i gjithë biletat, edhe mos me uvanu në mënyrë që t'jemi sa ma profesionalin. Mos t'a vazhdojmë atë traditën, hajde, se unë e jëmë star, dhvi në ora 9, e koncerti fillon të tëtëse, nuk do t'ket mundësi me i dikush nëse vjen mas orës t'jetë. Oke, t'instalohet kjo shumë mirë, vërtet e shpresoj që t'instalohet kjo gjithë që t'jemi për pik në kohën. Unë juroj vërtet shumë suksese edhe jam i bindu që gjithë shka do të shkoj mirë duke u bazu në dy edicionet e para që kam pas jehonë dhe janë diskutu në Prishtinë po se po, por dhe nivel vendit po besoj. Edhe une po shpresoj, ka marrë kohë shumë, në ka marrë energji, në ka lodhë gjithë ditë pa gjumë, që në për intervista në 6-7 më nxezë, që kjo ka ardhë kjo faza finale e marketingut, në mënyrë që ti informojmë njerë sa ma drejtë, sa ma shpejtë. Nuk është që s'na ka marrë energji, si s'na ka lodhë, po jem shumë i lumëtur që kësi sfide kom qef mi qitë vetës për para vazhdimisht, sidomos kur flitet për ngjarje kulturore edhe për qësi nivelit artistave. Okej, lodhëm, na vjen deri qitu, po kalon edhe njerës kanë me u inspiru qatë shumë sa që mi jem shumë i bindu që kanë me kalu muje dhe kanë me foli për atësem. Shumë i bindur, falimderit shumë që erdhët edhe shumë suksese. Falimderit juve.